Është kënaqësi për ne të jemi këtu bashkë me Zotin e Faruk Neziri nga Qegrani i Gosivarit, i cili këtu në Itali është shpallur si kuzhinieri më i mirë i këtij vendi. Zotin Neziri, mirë si u gjetëm. Mirë se na ardhët. Pikë pari, ju faleminderit për vizitën tuaj që është për mua një kënaqësi e madhe. E më së ndeti një përshëndetje gjithë teleshikuesve që na përcjellin, kudo që janë. A mund të na numëroni disa prej çmimeve dhe sukseseve që ju keni arritur këtu në Itali? Si jo, me shumë kënaqësi. 2012 në Corte Emilia, në këtë zonë e regionit Piemonte, u mat një konkurs ku pjesëmarrësit ishin 50 shefat kuzhinës niveli nacional. Fati deshti që me prezentimin e një ushqimi që e bëna në lidhje me lehtësitë specifike të asaj zone të atij rajoni, mur vendin e parë, bisedojmë për kategorinë e antipastave me peshk. Po ashtu keni marrë një çmim tjetër ku jeni shpallur si talenti italian për përsosshmërinë në botë. E vërteta, kjo është vitin 2013 në Cremona, qytetin e Cremonës u përmbajt një pjesëmarrje internacionale, me thonë ku erdhën 50 shefat kuzhinës nga gjithë bota. Qëllimi ishte promovimi i lëndëve para që zhduken domethënë nga tavolina tona çdo ditë e kështu me radhë. Fati deshti edhe kësaj radhe, domethënë marruem me sukseset lartë edhe kështu presidenti Iznat Piero Zagara dhe konsuli italian në Gjermani Filippo Romano ma dhuruan këtë çmim me shumë të lartë për mua. Mendoj që ka vlerë të madhe. Çfarë emocionesh paraqesin për ju marrje këtyre çmimeve? Emocionet janë natyrisht çdo individui, do të thonë ushqehet me këto emocione, emocionet bëjnë efektin e vet. Mirpo unë kisha dëshirë me këtë rastin tuaj, me prezencën tuaj që ta ekspandoj, do të thonë ta fali gjithë gjeneratave të reja që janë vendet tona, po kudo që janë që ushqehen nëpërmjet kuzhinës dhe duan një ditë të jenë kuzhinier sikur unë. Ç'është për ju kuzhina? Kjo pjesë më pëlqen shumë. Kuzhina për mua është një simfoni. Ati ndihem si kompozitore një orkestre. Kur keni filluar që të merreni me gastronomi? Nga kohë e fëmijërisë, për shkak se prindrit e mi kam pas disa lokale, një lokal në mënyrë specifike që prezentohte në atë kohë në rrethinat e Beogradit. E ati fillova të ndje ernat e para, edhe se nuk ishte kuzhina, ishte pasticeri, mirë po pasticeria është pjesa e kuzhinës, janë digjanja shumë të lidhë me bashkë. Ati filloj dhe me thoa, filluan ato hapat e parë, ma sëndej me rastet e interesimit dhe punës të jashme, gradualisht dhe me thoa rritëm deri këtu. Bisedëm pak për kitë kohën që kam kalu në për Evropë, deri në Rom, bën rreth 12 vite, me thonë gjithmonë me këtë punë, e më së ndeti u transferuam këtu në pjesën e veriut të Italisë. Këtu në Montava, ndjeni më mirë se në Rom, apo ka një kërkesë të veçantë specialiteteve të kuzhinës? Roma më ofroi shumë. Më ofroi emocione, më ofroi kulturë. Mirë po kultura gastronomike se e kuptova une në këta pjesë të këtushme është me të vërtet e lartë. Këshu që më afru dhe me thonë një mundësi ma e madhe, ma e lartë që të eksperimentoj një kuzhin absolutisht e imja, 100% dhe me thonë e imja. E që e ta kuzhina fusion. Fusion për shkak se është e fuzioni i lëndeve para dhe kulturave internacionale, edhe në përmjet kësaj pasire, përfundimi definitiv shikohet dhe shijohet e çdo pjatë single. Ashtu, cilat janë pjatët ushqime që me më shumë preferencë ju i përgatisni dhe u sugjeroni njerëzve që vizitojnë restoranin tuaj? Po të jemi sinqert, kuzhina im bazohet rreth 70% ndaj peshkut. Peshku do me thonë gjithë ato që prekin detin, do me thonë ujtin e ëmbël e kështu me radhë. Sugjerimet janë plot, mirë po mendoj se këta do t'i provojmë dhe do t'i testojmë në vend, në kuzhinën tanë, kur do t'jeni misafir direkt. Me kënaqësi.
Dhe tani kemi ardhur në restoranin La Filanda Diazola, ku shefi i famshëm i kuzhinës zoti Faruk Neziri kalon pjesën më të madhe të ditës dhe operon në kuzhinën e tij. Pikëpari faleminderit për vizitën tuaj edhe këtu në zemrën e restorantit tan La Filanda. Sot për misafirët, gjithë ato që na përcjellin jo vetëm nga Kosova, po nga gjithë ana e botës, do të prezantojmë di pjata pak jashtë kontekstit sa prek, do me thot, menun ton klasik, por edhe ka një arsye se i kam zgjedhë ta di pjata për shkak se disa misafir ose ato që na përcjellin nga shtëpia, sidomos nga rajonet tona, më janë lut në rast se ka mundësi të përgatisim disa ushqime që mos janë shumë komplekse, për ndryshe të komplikuara edhe kështu me radhë. Unë jam munduar në atë maksimumi, po pastaj do shohim si të jetë rezultati dhe si do zhvillohet më të tjerë. Të nderuar teleshikues të Radio Televizionit Kosovës, sot e kam vendosur përgatisni me gjithë bashkëpunuesit e mi një pjatë të thjeshtë, mirë po inovativ. Shpresoj që do të keni mundësi në një lloj mënyre që ta përgatitni edhe te shtëpia. Vendosja ime drejtohet ndaj një pjate i quajtur barbun me grapefruit, trandafili, jogurt me mjedër, sakura dhe lule që hahen. Tash këto ndihmësit e mi do të ndihmojnë ta përgatisin në start. Është një ushqim shumë i freskët, ushqim, domethënë, vere, pa zjerje, pa zgjo. Tash në mbeti kohë, vetëm fillojmë të pregatisim pjatën tonë, mënirë përfundimtare. Këtu prezentojmë filetin e barbunit, dhe me thonë, komplet krudo. Pastaj i kemi bë një citronet natural me vaj, uliri, limun dhe kryp. E ka përcjellat marinaturën e vete, dhe me thonë, jo ma shumë se 20 minuta, në mënyrë që kjo mbet krudo ende, bisedojmë si do qoftë për një ushqim krudo, pastaj, mas 30 minutave prafërsisht, do të shkojmë bëjmë pozicionin e impjatamentit të këti ushqimi. Në këtë rast do të përdorim vetëm një. E presim filetin 3 pjesë, si kur shikoni. Fillojmë bëjmë impjatamentin oficial të filetit nga barbun. Pastaj marrim një pjesë trial gjel primi trandafili që ka rëndësine vete si nga pjesa e aciditetit, po edhe kompozicionin organoliktik ti, e pozicionem këtë mënirë, këtu e kemi edhe pjesën tjetër, ta shkojmë të presim sakura, me tre fije, të anës tjetër. Tash po marim edhe jogurtin që e kemi pregatit me mjedër. I pozicionojmë vetëm disa pika. Pastaj, marim një dy lule për zbukurimin dhe kompletimin definitiv të kësaj pjate. Këtu arrim deri te përfundimi i kësaj përgatitje. Quella festa
Ja tani pra vazhdem të pregatisim një ushqim tjetër. Kësaj rade është ushqim i skuqur, i shpejt. Në përgjithësi sikur që është edhe kuzhina ime, dhe me thonë është një kuzhin jo shumë e rëndë me përbërse që zien shumë ko. E kemi zjedhë kësaj rade të pregatisim një tremben me foie gras, fruta pyeli, krem whisky edhe përfundojmë me ndonjë gjethë mente. Vazhdojmë tash pregatitjen. Ja këtu e kemi trembenin. Kemi nxerë gjithë kocit, do me tha është vetëm pjesa ma e mirë. Fusim pak vaj uliri. Gradualisht e lishëm foie gras. Nuk e lejmë të skuqet për tepër, pastaj vazhdojmë me pjesët e trembenit. Kjo është pjesa e gjoksit, me tha pjesa ma e budhe dhe ma e mirë. Ju kujtoj se mishi i trembenit ka nevojë që mos skuqet për tepër, po edhe mos jetë shumë krudo, dhe me tha duhet ta përcjellim shumë me kujdesat sa prekë pregatitja e këti mishi. Ok, shumë bukur. E nxjerrim foie gras që ta kemi për pjesën e ditë. Mas që kemi gati trembenin. Tash që edhe trembeni është i skuqur boll, i hudhim pak rrip të aromatizuar. Në këtë rast, dhe me tha, përdorim kripon e omël nga qyteti Cervia i Italisë. Edhe këtë pjesë të trembenit e morim e lejmë manesh për pjatim për të përfundu pjatën më në fund. Fusim frutat e pilit, krem whisky, menta, kukjaju, e tash e kemi, faktikisht e kemi pregatit salcën përfundimtare që dhe të na nevojitet për një pjata, për ta përfunduar pjatën e trembenit. Tash e marim për sëri, ripozicionem vendin e vetë. Pa foie gras, dhe me thonë vetëm trembeni, që të marrë gjithë aromën e mentës, frutave të pijes, frutave të pilit, më falni. E tash vazhdojmë ta mbarojmë pjatën në pjesën tjetër. Ja pra të nderuar teleshikues, ja jemi në pjesën përfundimtare të pjatës. Marrim pjesën e parë të trembenit, fusim foie gras përsipër, po gjithashtu edhe të dytën e pozicionojmë mirë. E ndalim me një pik ndalëse, që që mos në hik. Pastaj, me salcen që e pregatitëm parës, japim dizajnin përfundimtar. Dekorohet mënirë definitive, filo d'olio.
E ja pra kjonshte, pjatë që dedikoj juve. Të ushqime që ju përgatitët për shikuesit tan ishin mjaft të bukura dhe të mrekullueshme sigurisht dhe në shije. A mund të na tregoni për të gjithë ata që dëshirojnë që të përcjellin meninë e juaj se ku mund ta gjejnë? Kuptoj këta se për shumicën nuk është lehtë, se gjendemi, do të thon, shumë larg. Ata që kanë mundësi që janë to vendet tona, është për mua kënaqësi që të na bëni vizitë. Përndryshe, mund të përcjellin punët e mia nëpërmjet faqes chef.neziri. Aty, do të thon, japim, edhe se është në gjuhën italiane, me po japim gjithë ato punët që janë mas quintave. Pronari i restorantit, Andrea, e cilëson punën e shefit të famshëm Neziri si art në kuzhinë. Faruk, sono già 12 anni che collaboriamo insieme. Shefi i kuzhinës Faruk Neziri përveç punës është i apasionuar edhe për artin, kështu që në çdo pjatë që servon ka dhe art. E un artista. Zoti Neziri, kuzhinës, i ka kushtuar edhe një liber. Ashtu pra, në vitin 2013 pata rastin e prezentimit librit tim, një libër sintetik i përgatitur në gjuhën italiane 100%. Aty ku u shpërnda në tre pjesë, me një pjesë biografia ime në mënyrë më sintetike, pastaj ato ushqimet që kanë arritur sukseset më të larta, që reprezentojnë atë filozofinë time kulinare, edhe më në fund artin, do me thonë kone lirë kur dua të relaksohem, e kam pak si hobi, do me thonë të vizatoj apo për ndryshe të ngjirosi do një kuadër në telaju. Piktura është një oksigen për kokën, për shkak se në momentet ku me të vërtet jam shumë i lodhër, asa është jeta e përditshme, puna dhe angazhimet e tjera, mundohem të gjej një kohë të shkurt apo të gjatë ku e dedikoj dhe me thonë pikturës. Se aty relaksohem. Faleminderit këtij relaksi, ushqehem me këtë oksigen i cili më sëndej nevojitet për të transmetu në punën time. Në punën, dhe me thonë, të pjatët, si do të qoftë ku është e pjeci e dizajni, për shkak se çdo ushqim që e pregadisim, ne mundohemi sa më tepër që hapim as bukurinë e tyre. Kuzhinieri i famshëm jeton prej shumë vitesh bashkë me familjen e tij në Azolla të Italisë. Prezent këtu zonja ime, Anifja, gjithashtu vajza Zecia, afër 13 vjeçare, Fikreti shpeti bën 17 vite, kurse një pjesë e familjes tjetër që janë prindrit e mi, babai Ismani dhe nëna im Hatka, gjinden momentalisht në fshatin Çegran, rrethinën e Gostivarit. Për mua është një kënaqësi e madhe që punoj me burin bashkë dhe jam shumë e lumtur që kena mbërrit në këta suksese të mëdha. Familja është pika kryesore, është fillimi, baza dhe mbarimi e gjithçka. Po do të ndjekin familjet profesionin e çiftit Neziri. Momentalisht që jam shumë e vogël, të ardhmen ndoshta. E kam zgjedhur drejtimin ekonomik e financë e marketing dhe pse jo në të ardhmen të ndjeki drejtimin e prindërit mi. Dhe në fund, duke i dëshuar sukseset më të tjeshme në punën e ti, zotit Neziri, e falenderojmë për mikpyetjen dhe për ftesën që ne e bëri. Ju falenderojmë ne nga zemra, sinqerisht do them, dhe përshëndesim me të vërtet gjithë ata që na përcjellin edhe shqiptarët kudo që janë. Dhe këtu shikues të nderuar po e përmbyllim këtë reportazh nga Italia. Falenderit dhe mirupafshim.